Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në konkursin ekspozitën ndërkombëtare të fotografisë Pre-Foto edicioni 9. Arti apo krimtaria artistike paraqet mundësinë më ideale me cilën njeriu përpiqet që sa më bukur të shpjegojë botën dhe veten e tij. Kërkimi i dritares së quajtur art sfidoi shumë autor në kërkimin e së vërtetës, kërkimin e ngushëllimit dhe sinqeritetit, nga se është vetmja rrugë ku njeriu mund të jetë i lirë, i paqëndrueshëm, ku vë një raport human me njerëzit, shoqërinë, botën dhe mbi të gjitha me vetveten. Një dritare e tillë e paqëndrueshmërisë, e cila do të na nxjerrë jashtë realitetit tonë e që të na shpinë një botë plot me shenja, metafora dhe kontekste simbolike, me urtësi është edhe evenimentim i sotëm Pre-Foto ku kuptimsojmë lirinë tonë të privuar. Fotografia është një arritje e ndritur e mendjes së njeriut, e cila për të dokumentuar levizjet pasqyron realitetin si një levizje pikturaliste në përmjet fotomekanizmit. Ajo në vetvete ngërthen vlera të vërteta artistike ku përmes syrit e edukuar të artistit fotograf që dëshiron të jap figurës fotografike forcen e aktit artistik dhe vlerën e këndit të papërsëritshëm. Pra, një foto artistike e dallon forma ose koncepti që nënkupton se artisti ka në fokus ngacmimin estetik ose konceptual. Kështu mund të themi që lindja e fotografisë është një nga ngjarjet më të rëndësishme historike të zhvillimit të shoqërisë njerëzore. Pjesë e këtij akti të rëndësishëm jemi edhe ne tashmë për të nëntën herë radhasi. Ashtu si që dini dhe ju, e kisha fjalën për konkursin ekspozitën ndërkombëtare të fotografisë të quajtur Pre-Foto edicioni i 9. Në vazhdim, ftojmë drejtorin artistik Edon Agushi për ta marrë fjalën. Ne jemi tani në edicionin e 9 të festivalit ndërkombëtar fotografisë artistike Pre-Foto. Besoj që ja kemi arritur qëllimin duke e bërë luginën e Preshevës dhe qytetin e Preshevës vend takim për gjithë fotografët profesionistë dhe të rinj. Kjo është një arritje ose një synim i joni që nga edicioni i parë në vitin 2011 për ta kthyer vëmendjen ka qyteti i Preshevës dhe qyteti Bojanovci. Dua ta falenderoj se pa ndihmën ose pa mbështetjen e Ministrisë së Kulturës së Republikës së Kosovës nuk kishte për të realizuar ky festival. Sigurisht dhe falenderojmë drejtoreshën e Departamentit të Kulturës Jehona Shyti për mbështetjen që ka dhënë jo vetëm festivalit, por gjithve artasve nga Gjuhina Preshevës. Dua ta ceki prej vitit 2011, ne kemi pasur një bashkëpunim të ngusht me Këshillin Kombëtar Shqiptar, dhe kështu që njëherit dhe kryetarin zotri Rakmi Mustafa për këtë mbështetje dhe këtë bashkëpunim. Por një kostisht gjëja që më ka dojnë mu për shtypje më së shumëti dhe stafit Pre-Foto, ishte në edicionin e kaluar kur kishim një edicion të jashtëzakonshëm, që besoj që ju gjithë e dini, kryetari i tanishëm erdhi për të ndihmuar edhe në mënyrë fizike për të nxjerrur këto jashtë. Kjo që është që duhet të ta kemi na dhe të kemi. Një kostisht në këtë edicion kemi një bashkëpunim dhe me komunën e Preshevës dhe komunën e Bojanovcit. Kjo është prapë që Pre-Foto po vazhdon traditën dhe po vazhdon që kemi një synim për të arritur diçka më të madhe. Në gjithë këto falënderime, besoj që edhe ju e kuptoni se mungon shtëpia e kulturës, shtëpia që duhet ta mbështesë një festival fotografisë ose një festival ndërkombëtar fotografisë, duke qenë një ndër aktivitetet kryesore Luginë Preshevës. Në posterin ton, duke vazhduar disa edicione që kemi pas prej vitin 2011, kemi pas bashkëpunim të ngushtë me Shtëpinë e Kulturës. Këtë vit Shtëpia e Kulturës nuk mendon që është prioritet që duhet të jetë festivali Pre-Foto. Gjë që duhet, besoj që edicionet e tjera të kthehemi nga kultura në Luginë Preshevës, ti majmë aktivitetet që i realizohet prej tri, ne ndoshta si staf, unë si Edon edhe stafi gjithë tjera ja kemi arritë këtu, po dikush tjetër nuk do ketë mundësi për ta vazhduar këtë. Dhe duhet drejtori ose ata që udhëheqin këtë shtëpi të kulturës mos mendojnë se gjithë jemi gëzuar kur është bë teatri i qytetit, edhe unë jam një nga ata që jam gëzuar për stepër, por nuk duhen gjitha fondet të koncentrohen vetëm në teatrin e qytetit dhe të shkatrojmë shtëpinë e kulturës siç ka qenë më herët. Faleminderit gjithë prapë, shpresoj që ne ta vazhdojmë
edicion, këtë festival të fotografisë, sepse ju keni qenë gjithmonë mbështesit kryesor publiku i Preshevës, që nuk ka festival ose nuk ka ekspozit në rajon, që ka kas shumë njerës ose kas shumë artash që e ndjekin. Faleminderit, që jemi edicion një atit. Tani ftojmë drejtoreshën e Departamentit të Ministrisë së Kulturës së Kosovës, Zonja Jevona Shyte. Mirëmbrëma, i nderuar drejtori artistik i Prefotos, zoti Edona Gushi, i nderuar kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar, zoti Ragmi Mustafa, i nderuar kryetari i Kuvendit të Preshevës, zoti Sami Saliu, i nderuar zëvendëskryetar i Komunës Preshevë, zoti Armen Aliu, të nderuar motra dhe vlezër, të nderuar artist dhe artesh, jam shumë nderuar që sonte ndodhem këtu në Preshevë, në mesin e vlezërve dhe motrave nga Lugina e Preshevës, por edhe nga gjitha trojet shqiptare, edhe në mesin e shumë artistëve dhe artashve nga mbarë bota. Preshevës sonte na ka mbledhur të gjithëve për të festuar përmes një mënyre më të bukur të shprehjes, e që është arti i fotografisë. Është bërë traditë që festimet e nëntorit si festat më të rëndësishme të shqiptarve, në mos më e rëndësishmja e historisë kombëtare shqiptare të festuat këtu në Preshevë, me festën e festivalit prestigjios konkursit fotografisë Prefoto. Fotografia, si formë artit pamor, është rezultat i zhvillimit që ka rritë shoqëria bashkëkohore. Sikur edhe zhvillimi i shoqërisë në përgjithësi, edhe fotografia sot është në një hav të madh zhvillimit të saj, sa që se cili nga ne, shpeshherë duke praktikuar fotografin e ndjejmë vetën si një artist. Ne jemi të vetëdijshëm që sot fotografia ka nisë të bëhet një formë pazëvendësueshme pas qyrimit shumë gjërave, ngjarjeve, e mbi gjetja edhe shprehjes artistike. Si kurse në gjithë botën, arritjet e fotografisë që janë shumë të mëdha, ku çdo ditë të shojmë të hapen galeri që ekspozojnë vetëm fotografi, edhe në botën shqiptare dita ditës shojmë me volim të kësaj forme të bukur të artit, përmes ekspozitave të shumta të fotografisë, organizimit të kompeticioneve për fotografi, dhe një nga shembujt më të mirë të arritjeve të fotografisë dhe të stimulimit të zhvillimit të artit të fotografisë është pikërisht organizimi për të nëntën herë i konkursit të fotografisë Prefoto. Duke përcjell nga viti në vit organizimin e Prefotos, më duhet të them pa modesti se kjo ngjarje po lë gjurmë të pashlyeshme në historinë e artit bashkëkohor, jo vetëm në Preshevë dhe në trovajet shqiptare, por edhe në rrafshin ndërkombëtar. Rezultatet e Prefotos dhe impakti që ka krijuar jo vetëm në botën artistike, por edhe më gjerë, janë për të admiruar. Andaj, e them me bindje të plotë se Prefoto sot është bërë një lloj akademie për ngjarjet e tjera të fotografisë në trovajet shqiptare, në rajon e më gjerë. Përfitoj nga rasti që t'i falenderoj përzemërsisht organizatorët e Prefotos për punën, për kushtimin, kreativitetin dhe krejt punën e mrekullueshme që po bëjnë, e në veçanti e përgëzoj përzemërsisht drejtorin artistik Edona Gushi, i cili është strumbullari gjithë kësaj pune. Për ne si Ministri e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, është një nderi madh të shohim një ngjarje kaq mirë të organizuar, dhe është edhe një motivim shtesë që t'ju sigurojmë se përkrahim Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit e Republikës së Kosovës për Prefoton dhe për ngjarjet e tilla do të vazhdojë edhe më tutje. Dhe për në fond, më lejoni që t'ju falenderoj përzemërsisht për mikpritjen e ngrohtë këtu në Preshevë dhe më lejoni që të përcjell edhe urimet dhe përgëzimet më të mira të Shtetit të Kosovës përmes Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit për organizimin e një ngjarje të tillë kaq madhështore. Prefotos, nga zemra, i uroj edicion sukses shumë këtë vit dhe i dëshiroj edhe shumë dekada shiku jetë, në mënyrë që të vazhdoj tjetë frymëzim edhe për gjeneratat e tanishme dhe për të ardhme. Tani ftojmë kryetarin e Këshillit Kombëtar Shqiptar, zotri Ragmi Mustafa. Të nderuar të pranishëm, nderuar kryetari kuvendit, nderuar i zëvendës kryetari komunës, nderuar i të nderuar nga Ministria e Kulturës, Republikës Kosovës, staf, edon, më kujtohet kur është organizuar për herë parë Prefoto që ishte entuziasmi i disa trive për fotografinë, ku një pjesë e madhe e njerëzve dishonin që mund të organizonin një event të tillë. Dhe më pas thonin se nuk do të ndodhë vitin tjetër, vitin tjetër. Krahasimisht ai ndodhi për çdo vit. Dhe sot ka bërë konkursin ndërkombëtar i fotografisë Prefoto 9 vite, gati edhe vitin jubilar. Andaj,
përzemërsisht dua që në emër të Këshillit Kombëtar, në emrin tim personal, t'ju përgëzoj për këtë event kaq madhështor, e që është njëri ndër eventet më të rëndësishme të kulturës Luginë të Preshevës, e sigurisht më i rëndësishmi me përmbajtje bashkohore kulturore. Më duhet të them që sot Prefoto dhe ki konkursi fotografis, jo që bëm bashkë Luginën e Preshevës, për bëm bashkë të gjithë shqiptarë nga gjitha troje që konkurojnë në kuadër të këti konkursi. Për më tepër, ki konkurs ka të kaluar edhe për masat kombëtare dhe është bërë edhe ndërkombëtar. Për Prefoton sot është bërë një letër njoftim për shqiptarte Luginës Preshevës e veçanti për qytetin e Preshevës. Një letër njoftim kulturor për gjithë ne. Ju faleminderit dhe urime. Tani ftojmë kryetarin e kuvendit në komunën e Preshevës, zotëri Sami Saliu. Mirat e përshëndetje për gjithë, të nderuar zonja dhe zotëri, mysafir të nderuar nga Kosova, drejtoreshën e kulturës, Jahona, mysafir nga Shqipëria, nga Maqedonia, nderuar zëvendës kryetari i komunës, nderuar kryetari i Këshillit Nacional, ju gjithë të pranishëm. Fillimisht më do zemra që jo vetëm një përshëndetje, por dhe një mirënjohje thellësisht për drejtorin artistik, zotëri Edona Gushi, i cili po bën një punë të shkëlqyeshme. Kam nderin dhe kënaqësinë që në shtëpinë e kulturës sot, në cilësinë e kryetarit të kuvendit dhe në emër tim personal, të shpreh vlerësimet e mia për këtë event të rëndësishëm kulturor, siç është Prefoto. Këtu e 9 vite më parë janë përpjekje, janë sakrificë, janë vetmohem, është kreativitet dhe besoj që për këto 9 vite Prefoto është bërë një sinonim ku kudo në rajon dhe më gjërë, ku përmendet Prefoto nënkuptohet Preshevë. Dhe aty ku përmendet Preshevë nënkuptohet Prefoto. Kjo vëmendje rajonale vjen vetë falë angazhimit që kanë bërë Edoni dhe me shokët e tjerë të rëtë kanë bërë një punë të jashtëzakonshme. Unë e thëmë i binje me qenë se vinë nga fusha politikës për këtë dekadën e fundit, sa herë Preshevë dhe Lugina Preshevës ka marrë vëmendje rajonale, zakonisht mbrapa kësaj vëmendje rajonale ka pas ngjarje të cilët kanë mbjellë frikë, kanë mbjellë panikë, kurse Prefoto është e kundërta. Mbjell shpresë, mbjell kulturë, të tregon që Preshevë është një vatër e kulturës. Unë nuk vi nga fusha e artit dhe nuk është se mund bërë një deja vu për fotografinë, por kom si hobi letërsinë dhe të doja të analizoj një autor, Ernest Adams, ku thotë që fotografia nuk është vetëm një shkrepje rasti e një aparati fotografik, por është një pejsazh i gjitha ato që ke pa, gjitha librave që ke lexu, gjitha muzikave që ke dëgju dhe gjitha personave që ke dashuru. Kur ngërthejnë gjitha këto mrezvetet, pra ndaj dhe quhet fotografia një vepër arti, unë dhe njëherë bëjmë vlerësimin tim maksimal për punën që po bën dhe për kontributin që po jep Prefoto dhe shpresoj që edhe në vite tjera të ketë dhe performanca më të larta. Ju faleminderit. Tani me juria ka vendosur gjithçka dhe ftojmë Sandra Trajkovska. Hvala na pozivu. Ovo je bila fantastična izložba. Videli smo internacionalnih i balkanskih izvođača, fotografa koji su imali stvarno kvalitetnih dela. Bila mi je čast što sam bila deo žirija i hvala vam puno. Žela bih dodeliti nagradu Dami Rajla za treće mjesto Balkan Foto, ali mislim da nije tu. Isto Samir Zahirović koji je tu i Ab Gold Medal. Ftojmë antarin tjetër të juriz, Elton Kuritare.
më mbrëma, unë do doja që të cilja përshëndetje institucionale, për fatë keqë, nuk eksiston, e ka është një lojë miopie që këto këtë fundit na. Por ju sjell për qafimet e gjithë qytetarëve të Shqipërisë. Dhe ata, do më thonë qytetarët, që janë këtu me gjithse nuk ishin institucionet. Duhet t'javim edhe ne disa çmime, të shpresojmë që t'kem fatin që t'i kem. PSA Gold Medal e fiton Wolfgang Habringer. Thank you for your hospitality and thank you for inviting me to take part in this ceremony. And thanks to jury for awarding my picture with the PSA Gold Medal. Thank you. Kemi edhe çmimin e dytë të kompetitionit balkanik, i cilin e fiton Nuri Çoban. Çoban nuk është edhe njëherë suksese edhe 100 të tjera, se është vërtet e jashtëzakonshme. Dhe tani ftojmë anëtarin tjetër juriz, Afrem Spahiu. Ju faleminderit preshev, ju faleminderit Ardashës, dhe mbesi gjithmonë me shpresën që do jemi përsëri bashk edhe më të fuqishëm edhe më të bukur me artin e fotografisë në edicionin e 10, i cili do të hapë edhe rrugtimin e tij për ato që themi ne me përgëzimin edhe 100 të tjera. Mua rastësisi këtë radhë të jemi edhe me një detyrë, me workshopin që mbajta 2 ditë me të pasionuarit dhe studentët e një grupit të caktuar me fotografinë analoge. Ishte kënaqësi dhe një kontribut i vogël të cilët do të hapin një rrugë që më duhet të zhvillojnë edhe mundësinë e formimit të fotografisë digitale. Me përmasat, të them, jo vetëm lokale, por edhe ndërkombëtare. Njëkohësisht, edhe si antari i jurisë, duke parë gjithë këtë tërësi të bukur të përzgjedhjes që është bërë edhe si vjet, më takoj që në edicionin e fotografisë balkanike të ndaj edhe një çmim. Çmimin si fotografi më them të përkryer edhe më kompakte në tërësinë e aty në efekteve të realizimit edhe parime fotografike, një zëri, juria që ishte, janë dhënë Hedvig Kadriut. E kemi këtu autorin, do të ishte kënaqësia. Ju e një gjithë, a ku shërimi? Falim deshë. Tani ftojmë stafin e prefotos për të ndarë çmimin special Leart Hajrullov. Faleminderit gjithëve, i falenderoj për pjesëmarrjen dhe për mbështetjen e vazhdueshme gjatë këtyre 9 viteve. Në asnjë staf kena menduar që çmimi special mi taku Erza Kryeziu. Nëse kemi për. Gjendë temin për të ndarë qmimin e karierës. Përshëndetje të gjithëve, faleminderit për prezencën tuaj që nuk mungoni në asnjë edicion të festivalit fotografisë për foto.
Prefoto ka arrit evolucion të bëjmë, si të themi, dhe ka arrit kulminacionin dhe atë emën e duhur që e meriton një festival, pasi që në qysh pa fillu aplikimet, vetë fotograf të apasionuar, si ata profesionist, si ata amator, fillojnë të tërgojnë fotografit e tyre e ende pa fillu aplikimet, dhe më thonë se e tinë kohën kur të të bëhet prefoto, duke tërgu punimet e tyre që të i vlerësojnë pas juria. Gjithashtu ne është bërë tradita dhe jonët që të ndojnë në shmim karrierës të gjitha tyre që kanë kontribuar në artin pamor në lukin Preshevës pamor në Vërësyrëse në Preshevë, Bujanosovë në Medveqë. Dërsa këtë vit, kemi nderin të jandojmë shmime në karrierës një profesori, i cili realisht vjen nga Kosova mirë, po që dha kontributin e ti në sferë në artin pamor në qytetin e Bujanosit. Pështojmë zëtërin Gjevdet Dule për të pranohë këtë shumë. Pas një punë shumë të gjatë, që ndronë një përkushtim jashtë zakonshëm, një mundi shumë vjeqarë që e kom kryuar në kuminën e Preshevës pasi që vi nga Beja që jetojmë 20 vite në Bujanovës. Pra, është edhe një kënaqësi shumë e madhe që me këtë rast ndatë kësh problem, kjo mirë njohje, një respekt dhe kjo për mu është jashtë zakonisht e madhe. Dhe ju falimderoj nga zemra, qofshit të nderuar, dhe ju dëshiroj suksese artistëve të fotografisë dhe mirupafshin edicionet tjera. Falimderoj. Një falenderim të veçan gjithë atyre që ndihmua në realizimin e prefotos edicioni 9. Ministria Kulturës e Kosovës, Këshilli Kombëtar Shqiptar, Komuna e Preshevës dhe Bujanocit, Ministria Diasporës e Kosovës dhe Zdruktaria Cena e po ashtu Libon Mustafa. Faleminderit gjithëve edhe njerë, ekspozita do jetë hapur 10 ditë, ata që nuk ka pasë mundësi me ardhë sonte për ta parë fotografit, kanë mundësi ditët në vazhdim. Faleminderit dhe shihemi prapë në edicionin tjetër.